Më pas zoti Bozdo. Dua t'ju kujtoj, zoti kryetar, se funksioni themelor i një parlamenti është të miratoj ligje për qytetarët. Ndaj dua të jemi drejt për drejt me kërkesën time, hiqni dorë dhe të riqni nga rendi ditës projekt ligje që nuk synon asgjë tjetër vetëse të mbrojnë interesat mafioze të Edi Ramës. Hiqni nga rendi ditës projekt ligjin e lobimeve, që nuk ka asnjë lidhje me interesin publik. Është projekt ligji i Charles Megonigalit. Hiqni projekt ligjin për të futur duart, projekt ligj mafios në sistemin gjyqësor. Hiqni ndryshimet nga kodi penal. Dhe me që jemi te kodi penal, unë prisja sot që Ministra e Brendshme të ngrinte kokën, të dilte aty në foltore dhe t'jepte llogari. Sot jo Molotovi, jo. Sepse Molotovin po e sillni ju edhe në këtë sallë. Por dua t'ju kujtoj, sot në burgjet tuaja janë protestues paqësorë. Sot Ministra e Brendshme duhet t'jepte llogari. Si ka mundësi që keni arrestuar një minoren? Si ka mundësi që elmuat qytetar të pafajshëm, protestues paqësor? Kjo sot duhet të jetë çështja kryesore e rendit të ditës. Përpjekja juaj për të zhvilluar gjoja një seancë normale, edhe dashamirësia juaj për gjëja për të tërhequr nga disa projekt ligje nuk ka më vend. Interesi publik duhet të jetë e vetmja çështje kryesore që duhet diskutuar në këtë sallë. Ndaj ki guximin, ministre, ngrije kokën, dil aty edhe jep sqarime. Përse ke arrestuar dhe po mban sot në përburgje qytetar të pafajshëm që nuk kanë kryer asnjë krim? Qofse është krim të protestosh për hajdutëritë tuaja, ky nuk është faji tyre. Çohu jep sqarim aty. Përse ke arrestuar qytetar të pafajshëm? Përse ke arrestuar një minoren? Qofse trembemi dhe nga një 10 vjeçar, ky nuk është faji jon. Dhe nuk është faji atyre qytetarëve sot. Sot në burg duhet ishte Edi Rama, Belinda Balluku, Ergysa Gasi dhe jo njerëz që protestojnë për bukën e gojës. Dhe që shohin këtu, mjafton dini aty në oborën e parlamentit. Edhe jepni fund se paradet të shëmtuar me këto makina luksoze përballë një populli që s'ka bukë të ajër dhe s'ka ujë të pishëm. Jeni bërë si Gaddafi, me bodyguard e gra na vini këtu. Jepini fund kësaj shëmtie, çohu jep llogari. Zoti Bozdo, keni